Dhe koha për të zhvilluar bisedën në studio, si që ju kam paralajmëruar, mysafirët i kemi nga Rahoveci dhe do të flasim për Rahovecin digital, promovimin, turizmin dhe trashëgimin kulturore e historike. Por sigurisht se jo vetëm për këtë. Ka shumë aktivitete që janë zhvilluar gjatë këtij viti në komunën e Rahovecit e për të cilat do të bisedojmë me drejtorin Afrim Dina, i cili është drejtor në drejtorinë e kulturës dhe rinisës në komunën e Rahovecit. Pastaj mysafir kemi edhe Qemail Krasticin, i cili është shef në këtë sektor, pra sektorin e rinisë, si dhe kemi Vjollca Gurgule, zëvendës drejtoresh e organizatës SHL Kosova. Mirë se keni ardhur. Faleminderit. Të flasim për projektin e fundit Rahoveci Digital, nisim nga këtu e më pas të kalojmë edhe tek aktivitetet e tjera dhe ngjarjet që kanë ndodhur në këtë komunë. E keni vlerësuar si projekt rëndësishëm për këtë komunë? Është shumë e vërtetë. Faleminderit shumë për ftesën, për shëndetje për ju dhe për gjithë teleshikuesit e Radio Televizionit 21. Tani më Rahoveci e ka... Kjo hartë fizike tashmë është digitale? Digitale, eksakt. Dëmanë që nga muaj 20, nga dita 23 të muaj 11 këti viti, Rahoveci e ka hartën digitale, ku është dhe një zotim i kryetarit të komunës Majlatifi për që Rahoveci ta ketë hartën digitale. Gjithsesi, kontribut të jashtëzakonshëm përveç stafit të drejtorisë të kulturës për rini dhe sport, të drejtorisë për ekonomi, zhvillim dhe turizëm, e kemi SHL Kosovën të cilën vazhdushëm është mbështetëse dhe projekteve dhe të gjitha aktiviteteve tona. Në hartën për hartën digitale të Rahovecit, unë gjithsesi duhet t'i falenderoj edhe kontribusit tjerë, si Idris Shala, Arben Shala, e plot dëmë, një ekipe tërë... Dëmë thërë, ka qenë një grup njerëzish profesionistës që kanë bërë të mund të realizimin e këti projekte. Shumë e vërtet, edhe tani ajo që është shumë e rëndësi, që në komunën tonë mjafton që kushdo që vjen në Rahovec, vetëm të klikoj në Google dhe të shkruaj harta digitale e Rahovecit, edhe me njëherë do të nga shfaqet harta digitale, ku këtu janë të përfshira 108 objekte për turizm, për trashëgimin kulturore, dhe shkoa dhere të atrakcionet ku janë. Dhe, ka komuna Rahovecit potencial dhe është tërheqëse për vizitore? Është jashtëzakonisht shumë, kemi shumë vende të mira, atraktive për turizm, kemi monumente kulturore jashtëzakonisht që të cilat janë të vjetra, të cilat e vlenë të vizitohen nga gjithë qytetarët, por jo vetëm nga Kosova, por edhe jashtë. Kjo është një mundësi jashtëzakonisht e mirë që tani më komuna jone ka hartën digitale, ku me të klikuar në vendin e turizmi të zonë Majën e Shkodranit, e cili është një vend jashtëzakonisht i mirë, edhe me njëherë aty shfaqet edhe vendi edhe rruga edhe ka duhet shkoj aty. Dhe më dhe vizitorët tonë tani më nuk humbin kohë. Kanë mundësin pra për të parë dhe për ta pasur më letë për ta vizituar këtë komunë. Ndërsa, zoti Krasniqi, drejtori e përmendi që njerëzit të cilët kanë punuar si projekt me rëndësi, po kur ka filluar të realizohet kjo projekt? Sepse sigurisht që është dashur ko? Ideja për një hartë turistike ka nisë diku në vitin 2011, përmes një projektit e USAID-it, që fillimisht e ka hapë zyrën për informacione turistike në Rahovec, bashkë me shoqatën për e vetëtarëve të Kosovës, që e ka selin në Rahovec. Dhe më pas kjo ideja është pasëruar vit pas viti, duke orë në momentin final, është një bërë një punë sistematike për vite me radhe dhe fokusi komunës Rahovecit ka qenë që të bëhet një komunë me potencial, që ka potencial turistik, të bëhet një komunë e vizitueshme. Ne nuk kemi industri të rënde, po gjërët e tjera, po kemi atrakcione turistike, kemi pyje, kemi rrjedha ujore, kemi vende historike shumë të rëndësishme, pastaj kemi edhe potencialin të më të madhë që kemi rrushin,
përmes rushit me identifikohen. Si përmendet Rovec një herë ose në shkomendja të rushit ose të Patjetër që po, do thotë është i pa në shkalueshëm rushi ose është fokusi ynë kryesor. Edhe aty është bërë një investim bukur i mirë në mënyrë që përmes këtij aseti që kemi ta bëjmë komunën e Rovecit të vizitueshme jo vetëm nga vendorët, por edhe ndërkombëtarët. Edhe më duhet ndoshta të ndërlidh edhe bisedën me hartën tani digjitale që kemi se fal bashkëpunimit me shoqërinë civile, respektivisht me qendrën e Nuron Rovec, që është një qendër shumë aktive, kemi punuar intensivisht në mënyrë që ta përmbyllim këtë si projekt, meqense nuk mund ta quajmë të përmbyllur pasi që jeta është shumë dinamike në përgjithësi dhe ne vazhdimisht mund të shtohen kësaj hartës edhe vendet të tjera kemi shumë që pastaj vlen të vizitohen. Sigurisht, kemi edhe vendet të tjera historike si kemi vend rënit e dëshmorëve përmendore të kullat, kemi objekte që i kemi të shëguar nga e kaluara, por që ndoshta kërkojnë pak më tepër investim, sepse dihet që konservimi dhe mirëmbajtja e këtyre objekteve është shumë e kushtueshme dhe ne nuk kemi mundësi ta përmbushim me potencialin ekonomik që kemi, por me siguri që do të gjendet ose donator, por gjithsesi duhet të kërkojmë bashkëpunim me Ministrinë e Kulturës, Rinisë dhe Sportit në mënyrë që të përmbushet si projekt harta digjitale e Rovecit, pas edhe mund të shërbejë edhe si shembull edhe për komuna tjera. E më pas kur e përmende mbështetje, më shkoi mendja mbase këtë përgjigje duhet marrim nga drejtori. Mbështetja është e duhur nga ministria? Drejtën do të themi. Sepse do duhej tash. Ka qenë apo nuk është? Ka qenë mbështetje, mirë po këtë vit fatkeqësisht nuk kemi mbështetje se nga ministria. Ne kemi pasur edhe aktivitete tjera, për shembull Anadrinia e hon festivalin të cilin e kemi ne dhe nuk kemi pasur një mbështetje nga ministria. Përveç Hartfestit të cilin e ka ndihmu, ka pak ngecje ministria në pjesën e kulturës, rinisë dhe sportit në komunën tonë, sidomos këtë vit. Fatkeqësisht, neve kemi pasur edhe kode nga ministria të cilat kanë qenë memorandumit në nënshkrume për rregullimin e stadiumit në Rauvec, për palestrën sportive në Krush të Madhe, për stadiumin në Ratkos. Fatkeqësisht, tani më në buxhetin e Qeverisë Republikës së Kosovës janë largu këto kode. Kjo nuk është diçka e mirë, po po presim që tash në leximin e dytë që ministria na i kthej kodet që kanë qenë memorandumit në shkruar me datën 19/4/2019 nga ish ministri Gashi në mes të kryetarit të komunës dhe ministrit. Ka qenë projekt dyvjeçar dhe nuk është procedua si gjarë aty. Të gjitha ato që janë kërku nga komuna, në atë kohë nga ministria, komuna i ka plotësu lokacionin të cilin e kemi që është pranë komunale, pronë publike, tjetër hapsirë nuk kemi në për këto, mirë po vërtet jemi të shqetsun shumë, pse më kërëseja nuk ka para pa investime në kulturë, rini dhe sport në komunën e Rauvecit. Nuk kemi, fatkeqësisht. Sigurisht, komuna nuk i ka kapacitetet për të realizuar këto projekte? Absolut, ne kemi kapacitetet limituara, nuk kemi, mirë po me forca tona, në pikrish në stadiumin lokacioni ku ka qenë, jemi duke punuar për kompleksin sportiv, e cila është afër majës e Shkodranit, afër epopesë u UÇK-s, mjë po forca tona janë pak ma dëvogla se sa prej ministrisa po qeverisë. Unë po besoj shumë që në leximin e dytë në kuvendin në Parlamentin e Republikës Kosovës të kthehen kodet për kulturin dhe sport në komunën tonë të Rauvecit. Po shpresojmë që vitve tjera, vitin tjetër, aktualisht ato që i tha dhe zotit Qemajli, që të kemi mbështetje nga Ministria për aktivitete kulturore dhe të rinisë dhe të sportit. Dërsa t'i kthehemi Vjollcës, Vjollca, drejtori përmendi që ka nevojë janë organizuar aktivitete kulturore. Mund t'i veqojmë disa prej tyre? Faleminderit së pari që jam këtu dhe që po na jepet mundësia si Rauvec apo si SLE Kosova si organizatë e vetme rinore në komunën e Rauvecit t'i shpalosim disa prej projekteve që na i kemi realizuar gjatë këtij viti. Ka qenë vit kogja i ngjeshur, kemi pasur aktivitete dhe ky vit ka qenë më i mirë nga vitet e tjera ndoshta mund të llogaris sepse kemi dalë nga pandemia dhe mbështetjen e komunës e kemi pas fuqishëm. Vlen të përmendet tu edhe personalisht kryetari Ismail Latifi por edhe drejtoria për kulturinë e sport, drejtori konkretisht Afrim Dina i cili në çdo aktivitet na ka
ka përkro. Afër ditë kemi pas kogja aktivitete, përveç debateve, trajnimeve, këtë vit duke na mbështet Komuna Rauvecit, fillimisht e kemi mbajt debate dhe trajnime për orientim karier, ku ekspertat të cilët i kemi kontraktu, kanë dhënë ekskluzivisht mendime edhe brum nga tereni se cilat drejtime janë më të preferume për studime dhe cilat trit kanë mundësi të avansohen më shumë. Përveç kësaj kemi pas edhe debate dhe trajnime për sigurinë për shkolla dhe në komunitet, gjë që kanë ndikuar direkt tek trit dhe tek avancimi i trive, po besoj. Pastaj ky hartëzim digital ka qenë projekt gigant që ne jemi angazhuar si staff, po edhe komuna, stafin e vetë dhe bashkëpunëtorët profesional si Arben Shala dhe Idris Shala që ndoshta gratis edhe kanë punu, domethënë by free, vetëm e vetëm për të arrit një projekt i cili ka kushtu 80.000 euro ndështa, neve në ashtë dasht me një shumë dvogël për me arrit me bo. Ideja kur unë kom kërku nga kryetari që të mbështetëm me këtë projekt, ka qenë që të aktivizojmë të rrit dhe ata së pari vetë të njojnë monumentet kulturore historike dhe trashëgimin e vetë të vendit vetë, pastaj edhe ta digitalizojmë, po pastaj ndërkohë na kanë dalë shumë punë teren dhe kryetari si është ambicioz, ka kërku që të futen njerëz dhe të punojnë gratis, vetëm e vetëm për me mujt me arritun. Jam shumë e lumtur që na, si SLO Kosova, qendër rinore, në fakt organizatë qeveritare, kemi arrit së bashku me komunën për me finalizu një projekt madh që ndoshta do të jetë mburje edhe për vullnetarët edhe për stafin, por edhe për DKRS-n, me aq pare pak që kemi pas dhe kemi arrit me bo, akoma kur po e diskutojmë me kolegë nga komunat të tjera nuk po e besojnë se si kemi arrit me aq pak pare me e bo një projekt madh. Përveç kësaj, do të kesh vullnetin për të realizuar projektet më dhaja, jo gjithmonë mjetet financiare realizojnë një projekt të mirë apo një nisë të mirë. Veç edhe publikimin, do më thonë edhe ceremoninë e publikimit apo të promovimit kur kemi bo, ka qenë madhështi për Rauvecin dhe vërtet krenari edhe për neve, por edhe për drejtorin e cila ka arrit me pak pare me bo kaq punë të madhe. Një punë tjetër të madhe që na po e bojmë këtë ditë, përveç hartëzimit që drejtori tha gjitha nuk po du me i ri përsërit, është edhe teatri. Do më thonë, na kemi marrë iniciativë Drejtoria për Kulturin e Sport, drejtori ekskluzivisht dhe na si SLO Kosova së bashku me iniciativën e drejtorit të organizatës Shkumbin Arifi, që me sjell edhe një shfaqje teatrale. Ne e dim që nuk kemi kompetent për me themelu teatrin në Rauvec, por së paku me një shfaqje teatrale të mirë, jemi mundu që këtë vit ta përmbyllim në sukses të madh. Kemi pru regjisorin, aktorin e mirë njohur të Teatrit Kombëtar Tiranës Gjergj Mena, po punon intenzivisht që një muaj, edhe aty ka shumë shpenzime, por me komunën PR-im disi me mbjetu. Çdo ditë është luftë për neve, sepse po na dalin shpenzimet pa parashikuar dhe ata të cilët punojnë këtë punë e dinë se është vështirë, po do t'ja dalim, skena po punohet dhe me 22-tin apo 23-tin maksimum e kemi premierën e parë. Trit Rauvecit janë tjetër nivel tash me këtë regjisor të mirë njohur dhe ky do të jetë suksesi, po mendoj, më i madh ynë përveç hartës që si Rauvec do ta sjellim për gjithë rrit, edhe për komunitetin e Rauvecit, por edhe më gjerë. Po synojmë që të punojmë edhe vitin 2023, edhe po synojmë që ta kemi mbështetjen edhe më të madhe për kryetarët dhe për drejtorit, sepse me vërtetë është për çdo lavdat, është shumë ambicioz dhe shumë afër trive komunës Rauvecit. Mjafton me pas një projekt dhe një vullnet për më shumë edhe me pas rezultate të matshme. Çfarë i mungon Rauvecit apo cila është ambicia e komunës Rauvecit dhe gjithë stafit për të realizuar projekte të mëdha që t'u ofrohet veçanërisht të rive një jetë më e mirë kulturore, arsimore dhe gjitha bashkë? Para se dal të kjo, desha të shtoj të pjesë e hartës digitale për turizm dhe trashëgimi, kultur. Neve veç që du të hym me pjesën e edhe për hartën digitale të lirisë, të cilën do t'i të gjitha vendrënjët ku i kemi të dëshmorëve tarë në komunën e Rauvecit, do t'a kemi edhe hartën e lirisë. Kur do t'jeta jo e gatshme, keni menduar? Jemi duke punuar në drejtim, mirë po momentin kur ta përfundojmë dhe një krejtë si projekt, edhe ato do dalim publikisht. Rrathe pjesës e qka në mungon në komunën e Rauvecit. Në komunën e Rauvecit nuk në mungon... Po shë lista e gjatë? Thuaj të gjitha, nësa është gjatë, përmendi 3-4 nga ato që janë të domosdoshme, esenciale. Si komunë për zhvillimin e aktiviteteve të cilat ne i bajmë në DKRS, në Drejtorinë për Kulturën dhe Sport, neve nuk në mungon për faktin që vetë ne gjithë stafi që jemi në komunë ditë i organizojmë dhe ja dalim banë. Ne kemi shpite kulturave, kemi palestën sportive mizeri, rismat të cilën
tek tani me datën festave të nëntorit që i kemi pas, një aktivitet jashtëzakonisht madh, ku ne kanë prezantuar ansamblet nga Shkupje, Mindoraku dhe Ibe Palikuqi, dhe mendoj që kur njeriu don, nuk i mungon kur gjo. Tashtu pas parasysh që janë disa projekte ose objekte të cilat kërkojnë kosto më të mëdha, të cilat na si komun tani duhet na vi ndihma prej qeverisë për të tjerat, angazhimin, vullnetin i kemi të gjitha, ato që tha dhe Vjollca, çdo gjë për aktivitet që bëhet, drejtoria është aty, me anë kapaciteteve të veta që i ka, te ne ka vetëm po, për asnjë aktivitet tjetër nuk ka ju. Pra, vullnetin nuk ju mungon, ndërsa unë duat i kthehem zotit Krasniqi, duke qenë shef i sektorit të rinjeve, çfarë u mungon të rinjeve? Një ndër potencialet edhe kësaj komune sigurisht janë të rinjet, por ka mundësi ta gjejnë veten ata që të mbesin në komunën tuaj të rinjet? Sepse është një ndër zonat që të rinjet e Ravecit dalin edhe kërkojnë punë jashtë kufive të saj të Kosovës për një jetë më të mirë. Sigurisht, ashtu si që ndodhë në tërë Kosovën edhe në Raves, nuk bëjnë për jashtim, kërkesat e të rive janë nga më të ndryshmet, po fatkesisht nuk ka atë dinamizm që do duhej të karakterizon të një të ri. U thash në fillim për fatin e mirë se kemi një organizatë rinore që është shumë aktive dhe që arrin të organizojë vullnetare her pas her për aktivitetet ndryshme, por numri i aktivistëve ose i vullnetarëve është bukuri kufizuar në këtë drejtim. Ndonë se ne kemi investuar edhe në objektet të infrastrukturës sportive dhe asoj kulturore, me gjithë ato nuk mund të jemi të kënaqur plotësisht me përfshirjen e trive ose me iniciativat e tyre. Veçanërisht të fshatrave, sepse komuna Raovecit, kur përflasim për komunën, s'po flasim vetëm për Raovecin. Kam ja fshatra të cilat Po, sigurisht, në fshatrat më të mëdha ne kemi ndërtu objekte infrastrukturore, si që janë shtëpit e kulturës që i quajmë ne, në 3 apo 4 për e tyre, janë aktive deri diku, po ende kërkohet shumë punë për të bërë. Ajo që desha të potencuar është fakti se bashkëpunimi me shoqërinë civile ka rezultuar i suksesshëm për vite me radhë në Ravec dhe mbase me pak investim mund të bëhet punë shumë e madhe. Shoqëria civile këtu ka një rol të jashtëzakonshëm dhe shumë të rëndësishëm që ne e vlerësojmë shumë, por mbi të gjitha ndoshta ka ardhur koha që të fokusohemi edhe në zhvillimin e aktiviteteve respektivisht për mbushjen e jetës shpirtërore të të rinjve dhe jo vetëm në ndërtinë e objekteve të ngurta, sepse ato në fund fundit nuk shërbejnë për asgjë nëse nuk ka aktivitet. Janë të thata nëse nuk mbushën brenda me aktivitete, fix. Plotësisht pajtohem me juve dhe për fatin e keq ne kemi një fokus të rinjve për të tërheqë, për të ikë, për të kërku jetë më të mirë jashtë dhe kjo është një handicap i madh. Si që përmendi Vjollca, vetë faktin se ne tani, në fakt ne po ndihmojmë, këta po realizojnë një projekt teatrit që është shumë ambicios, sepse teatr nuk është letë mbahet, ka një kosto, duhet një lloj kompetence për të mbajt një teatr, duhet një staf i caktuar, është bukurezorshme, e letë thuhet, po e vështirë të bëhet. Me gjitha të, me vështisit të më dha, po arrim, ose kemi arrit që të sigurojmë talent të rinjë që janë të interesuar për të marrë me këtë lloj aktiviteti. Them se bashkëpunimi edhe me shkolla do duhet jetë më intensiv, në mënyrë sepse ne aty e kemi lëndën e parë, ti marrim të rritë që janë entuziast, të rritë të vullnetshëm, ti kyçim në aktivitete ndryshme, qoftë siç ishte ky rasti me hartën digjitale ku nisma ishte e të rive për ti vizitu vendet atraktive turistike në komunën Ravecit dhe pastaj këto për ta hedhë në letër, ne e kemi hedhë në Mund të themi që ju keni qenë mbështetësit, miratuesit, për ndryshe ata kanë qenë promotorët. Po, kemi pas një bashkëpunim të mirë. Nëse më lejohet ta përdit, se ne së fundit takimin që kemi pas me drejtorin, jemi dakordu që vitin tjetër për shkak të mungesës së transportit për të rinjtë në fshatrat e komunës Raovecit, së bashku edhe me drejtorin e DKA-s, jemi dakorduar që së leja tani më e ka blenë autobus të vetin,
Kështu që do të mundohemi vitin tjetër që të kemi mbështetjen, do të kërkojmë vazhdimësi ta kemi mbështetjen e komunës spaku për karburante, edhe do t'ju mundësojmë trive që me na u bashkangjitin aktivitete, mos me pas ata problemin e transportit, por do ta kenë sigurum prej SLE Kosova, kështu që do ta kemi një turne gjatë tërë ditës, në vajtjet ardhe të tyre do t'jen pa probleme që i kanë pas deri tash në lidhje me transportin, sepse edhe linjat po edhe kostoja po është goxha e ngatuar, e kushtueshme për ta, edhe kemi arritë edhe në këtë pikë me qenë pak ma afër trive me këtë formë, duke mos janë shkaluar edhe trit e fshatrave të komunës Rrovecit. Kërkoj ndjes të që marrë po më zhdasht me plësusi pikë. Dhe këtu mbrapa kemi tash të shfaqur hartën e digitalizuar, Rrovecit digital, pra turizmi në komunën e Rrovecit, dyqane dhe pikat e tjera, ku, pra këto janë ikonat ku mund të klikojnë të gjithë të interesuarit, është deshte drejtor të inkuadrosh në base, apo të spjegosh? Po, deshte të spjegoj pak, gjithse si pra, atu i kemi atrakcionet, gastronomia. E se Kosovës që e kemi vazhdushëm për gjitha aktivitetet, mi afton të klikohat ne atë ka atrakcionet, aty do t'ju shfaqen 108 objekte të turizmit dhe të trashëgimisë kulturore. Në pjesën tjetër, tani kur ato shfaqen, aty e kemi edhe historikun e aty vendit të turizmit, ku kemi të zonë. Ta jep informacione? Sakt, jep informacionin të zonë kompleksin memorial të dëshmorëve në Gradish, dhe në basë asaj kemi edhe tjetërën ku aplikacionin tjetër shfaqen, në basë asaj të cilja të regon e përshkon rrugën komplet nga vendi ku jenë qytetë, edhe të dërgojnë deri tek atrakcioni joni turizmit aty që kemi. Kemi shumë, ato që e thamë edhe më herët gjithë, kjo vazhdushëm ka mundësi të përditësohet. Të shtohet, sigurisht. Të përditësohet, mirë po, është mjaft e kompletuar, mendoj që është harta aparte digitale për turizëm, kulturë, që e kemi në Republikën e Kosovës. Dhe mund t'jetë shembull edhe për komunat e tjera, sigurisht. Jo, edhe shembull edhe dua të shtoj që, domethënë, në këtë format, edhe në këtë formë, edhe në këtë mënyrë se si është bërë dhe si është ardhur këtu, është e vetmja për momentin Rrovecit që ka një të tillë. Vlen mu krenumë këtë. Domethënë, ka qenë edhe zotimi kryetari që do ta bëjmë Rrovecin digital, edhe është ja, të bëshkë i zotim. Por, drejtor, sa janë të përfshirë të rinjët, si në jetën politike, kulturore, ekonomike? Faleminderit, në jetën politike, të në drejtën, nuk janë shumë përfshirë, se ata kanë aktivitete. Sepse do tuaj, ata duke qenë potencial dhe duke qenë njerëz të ri, vullnet, energjin, kanë për të bërë ndryshime. Kanë obligime edhe më të mëdha në rrath shkollimit edhe aktiviteteve tjera, ku se loja çdo herë ju rrin afër në atë pjesën tjetër, thamë nuk flitet këtu për trit vetëm qytetet që janë. Po, gjithmonë po flasim për të rëvend banimet të cilat i kemi aty. Çdo aktivitet që e kemi në kuadër të drejtorisë kulturës, rinisë dhe sportit, se loja është e gatshme aty për mbështetje të aktivitetit që bëhet në komunën tonë. Për këto i falenderoj dhe i përgëzoj për punën palodhshme të cilat e bëjnë. Sa i përket përfshirjes kulturore, pak a shumë e diskutuam. Por, me punësin, si që ndronë rinia e Rrovecit? Në gjoni, komuna nuk është vendi cili punëson vazhdushëm. Së po flasë për komunën si komunë, por gjithë kemi një numër, si kemi një numër që i kemi edhe bizneset në komunën tonë të cilët mundojnë me ofru punë për tritë, mirë po ato dhe që tha, zoti që ma pak ma herët, është kjoj fenomen jo i mirë për vendin tonë që koncentrimi i trive, ma te përpër është që vetëm dalë diku tjetër jashtë, dhe po një pjesë dhe nuk mund të gjenë vehtën këtu, një po unë mendoj që me një përkushtim, me një vetëbesim, do të mund të gjenë vetën. Kemi hapsirë, kemi vend për me punu, për me kryu kushte dhe kështu me radhë. Unë iftoj gjithë të rritë që të bëjnë përpjekje, të bëjnë përpjekje edhe me pjesëmarrjen e projektet të ndryshme, të cilët ata kanë ide kreative. Tani mo jemi në kohën e teknologjisë bukur të avancune, dhe me thanë, kemi IT, për shembull IT që i kemi në komunën tonë, cilët i përshëndes, në kanë ndihmu shumë në pjesën e hartës digitale, dritoni dhe këtë rriti. Kështu që të rritoni, më bëjtë thirje që mundohen, bëjnë sakrifice, të gjojnë vetëvehtën këtu të këna. Fenomen jo i mirë i cili të rritoni qdo erë, për kanë tash fokusin që për një arsyja apo tjetër, që dalin jashtë vendit tonë, unë ju bëjtë thire që të qëndrojnë këtu dhe të mundohen, sakrifikojnë pak për vendin.
nëse s'keni diçka tjetër për shtuar, për mua ishte knaqësi që biseduam bashkë, herë tjera të vim në vatrën tuaj. Nëse më lejohet diçka, ne tash harta digitale përveç që është në për smartphone e ato, ne po planifikojmë që edhe objektet lokale ka i kemi gastronomisë, se harta digitale ka edhe QR kodin, edhe kur një vizitor vjen aty ulet e pini kafe, është një QR kod aty e bën skanimin e asaj, edhe nga aty mund të vazhdoj me shku me vizituat pjesë të qoftë një objekti kulturor të vjetër, ose pjesën e turizmit. Edhe drejtoria për zhvillim ekonomi në komunën tonë ka dhënë jashtëzakonisht me stafin kontribut të madh. Edhe diçka që isha murit afërdit, kërkoj ngjesh nëse po ti marr minutat, veç po duam shtu edhe me ta plotësu pyetjen që faktikisht e bëre. SLA-ja po implementon një projekt me së bashku me Care International nga Prishtina, organizatë e cila është në partneritet me SLA-n. Në fakt, ne jemi partneritet me Kerin dhe projekti po synon ngritjen e kapacitetit vetrive jo vetëm në komunën e Rovecit, po edhe në 8 komunat të tjera, kështu që përmes këti projekti po ngritjen kapacitetit vetrive për tregun e punës. Veçanërisht, projekti në gjatë kohës kur implementohet, ofron edhe projekte që imbështesin të rritë me ide të tyre që vinë. Shkurt, deshta me cek që është edhe një tjetër benefit apo një tjetër mundësi që nështë ajo ofrohet rrive të Rovecit, dhe ata tash Rovecit është komuna e pare cila trit ju ofrohet mundësia për me apliku me 2 apo 3 ide që do të punsohet një grup i tyre dhe faktikisht përveç me ditjeve do të kenë mundësia dhe të bajnë diçka për komunitetin e tyre. Që ne kemi momentalisht 3 ide brillante që posunojmë që të bajnë diçka edhe matë mirë për Rovec. Ndërsa, të të krasnicim pas e ju jeni kraju djathit rinjive, pas e dhe përfarsoni këtë sektor. Nëse mund të morim kështu kushtimisht, unë jam në linjen e parë të frontit, përbolem për ditë me kërkesat dhe nevojët e të rive, fatkesisht edhe në esi shëshin nuk kemi arriti përmbushim obligimet tona kashit rive, për shkak se, është e jemi fokusuar diku tjetër, po më mërë mendja se ato që ofron qëndra rinore, në rastin konkret, infrastrukturën, logistike në gjënë atyre, është dashur të bëhet shumë kohë me parë, para se të vim në këtë situatë ku të rinjë për në braktisin, por gjithsesi ende ka shpresë, sepse realisht të rinjë të kemi jashtëzakonisht inteligent, i kemi të fokusuar e të përkushtuar shumë për i tyre, por vetëm se ndoshta një shtytje e jonë e vogël, një motivim pak më i madhën nga ona jonë që jemi përgjegjës, por edhe që kemi përvoje jetësore pak më të pasur asë ata. Mendoj që do të kishte efekt jashtëzakonshëm, sepse nuk mjafton vetëm ndërtimi i infrastrukturës, por se duhet t'i morim ato potenciale, t'i shfrytëzojmë dhe t'i nxisim idejt kreative tek të rinjtë në mënyrë që e ardhme e jonë t'jatë më e begat nesër dhe më e sigurt. Faleminderit shumë, pra biseduam me Qemal Krasniqin, shef i sektorit të rinjeve në komunën e Rahovecit, pastaj Afrim Dina, drejtor i kulturës dhe rinis e sportit në Rahovec, dhe Violca Gurgula, nga SHL Kosova, një organizat që ka shumë vite që funksionon në komunën e Rahovecit dhe ndimon të rinjit. Faleminderit shumë, urojmë suksese e punë të mbarë dhe të realizoni gjithë potenciale dhe ambicien, si që përmendë dhe rita që keni shumë për të ndryshuar komunën e Rahovecit. Faleminderit juve.